por e vërteta është që rezoluta jonë bënte fjalë për genocidin ciklik të serbëve ndaj shqiptarëve. Shqiptarët duhet ta dinë se një nga genocidet më të para të regjistruara në regjistrat e genocidit në botë është genocidi i Lumës, i fshatrave të Lumës, në cilën në vitin 2013 serbët, të cilët kishin një mbështetje të madhe ndërkombëtare, se po i punërvjeshin edhe Përëndorisë Osmane, neveritën dhe horrifikuan, këneruan botën me krimet pa imagjinueshme, pa para gjëra atëherë sipas shumë vëzhguesve që kryen në Lumë dhe kryesisht në fshatin Pobreg, por edhe në 32 komunitetet të tjera. Ky genocid i Lumës ka kaluar i pa shqyrtuar, i pa vlerësuar, është i shkruar në gjitha traktatet për genocidin, po jo në historinë shqiptare, janë disa studios që kanë zgjedhur. Pas ti ishte masakra, genocidi i Tivarit. Shqiptarë të mbledhur, pa asnjë lloj fajtëve se për etninë shqiptare, u dërguan dhe vendosen para Mitroloza, kaluan territorin shqiptar, po meqense se këtu ishte pjesëmarrësja dhe udhëheqja politike e Shqipërisë, paktën për kohën që kaluan mbi territorin, edhe këtë historia e Shqipërisë e mohon, e ignoron. Tani kemi të bëjmë me një zhvillim tjetër, kemi të bëjmë me genocid ciklik. Genocid për shqiptarët ka dhënë për para, por kemi genocid kalim në vonesë, edhe kualifikimi. Lexova listën e rrjedhshtuar nga Parlamenti i Kosovës i të gjitha masakrave që janë kryer në Kosovë tek civilët. Nuk bëhet fjalë këtu për luftëtarët e vrarë, nuk bëhet fjalë për antarët e UÇK-s, sepse ata janë palë lufte dhe kanë bërë luftën e tyre. Por në këtë është në mënyrë persistente, është hera e dytë që Edi Rama urdhron grupin e tij parlamentar anti-shqiptar, armik i shqiptarëve të Kosovës, që të mos votojë. Por dënimi i genocidit është një detyrim për çdo njeri, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje, ti je i detyruar, sikur e thashë në parlament, edhe shqiptarët po ta kryejnë që s'ka ndodhur kurrë, duhet ta denoncosh. Nuk pranohet i krim i tmerrshëm siç është krimi i vrasjes tjetrit, vetëm se i përket një etnie tjetër. Nuk e pranoj se lidhjet e tij me Vučićin janë tmerrsisht problematike, si për shqiptarët, për rajonin dhe për botën. Kjo që bëhet, e them këtu domethënë me që jemi, vetë ky me intrigat e tij dhe me projektin e tij është një nga autorët e dramës së udhëheqjes politike të Kosovës. Përpiqet tani dhe do dilte kishte përgatitur fjalimin 1 orë. E kuptoni ju? Do fliste 1 orë. Por nuk del dot. E kuptoni tash, nuk del dot, arsye tjetër. Pse jo gjitha pse do t'i bëjmë publike. Jeni opozitë? Jam opozitë, po gjithë bëj pse publike, po jo çdo pse. Nuk se mendoni për bën interes publik zoti Berisha. I dëmton liderët tonë. Po. Spari në princip. Unë nuk besoj kur se protesta rruga për të vëlluar gjykatë. Ju vetë keni protestuar në gjykatë për proceset të shkrimit. Jo, Ambrozia, e kam theksuar. Edhe kur më kanë thënë, jo kam thënë. Asnjë ditë, asnjëherë. Nuk kanë qenë protesta, konferenca shtyp. Mbështetësit tuaj ka protestuar. Jo, nuk kam protestuar. Ta them me shumë. Njoftimet në drejtim të antarëve të PD-s ka qenë për protesta. Kanë qenë, po unë nuk kam bëjë. Unë nuk kam pranuar. Nuk jam unë, nuk. Shiko, gjykatat mund të marrin
kanë absurditet të tyre. Kanë, por është një lloj si të vesh një grup gazetarë shkosh protestosh për aty. Ato kanë një pavarësi. Dhe ajo pavarësi nuk është merit e pushteteve tjera, shkoj t'jau t'i sulmojnë. Kjo është. Përndryshe ti s'do kesh gjykat. Përndryshe s'do kesh media. Nuk jam në këtë linjë. Unë jam të respektohet, pavarësisht se çfarë bëj. E para, e dyta. Edi Rama i dëmton shumë atë, i personalitet i damkosur. E kemi marrë vesh. I damkosur kombëtarisht dhe ndërkombëtarisht. Dhe ta shohin atë gjykatësi se ky po u del zot absolutisht i rëndor. Të dal Taulant Balla, i cili i ka rekordet e zeza në të gjitha kancelarit, dhe të flas për luftarët e lirisë, i dëmton. Po, normale. Luftëtarët e UÇT-s dhe qytetarët e tjerë mu janë të lirë të organizojnë çfarë të mendojnë. Po ama, Edi Rama ka faktuar se është një armik i egër i Kosovës. Ju kujtohet ju projekti për ndarjen e kufive? Ky ka qenë promotor kryesor. Ju kujtohet Ballkani i hapur kur Kosovën e futën në hartën e Serbisë? Ky ka qenë autor kryesor. Ju kujtohet sanksionet që i vuri Albin Kurtit? Ky ka qenë. Ju kujtohet fluturimi i tij? Mlodhi baton të Kosovës për të gëzuar qeverinë? Ky ka qenë, s'ka qenë tjetër. Ju kujtohet fjalimet e tij kundër kryeministit të Kosovës? Ky është s'është tjetër. Edhe këtë e ka. Edhe këtë e ka kundër tij. Ne nuk jemi filet të vinë në punë të bërës të Kosovës. Kategorikisht. Unë e thashë aty në parlament. Preferenca ime është Tazam LDK-e. Po unë s'në hyj kur, as të fushat, as të ato. Kjo është normale, është një vend tjetër ai. Zoti Berisha, Fatmir Mediu ka deklaruar se do të shkojnë si qytetari thjesht në protestë. Vendimi juaj i Partisë Demokratike është një vendim politik i krahut të djathtë apo është vetëm një vendim i Partisë Demokratike? Politik i Partisë Demokratike. Ky është vendim politik i Partisë Demokratike. Por këtë protestë nuk e organizon as Edi Rama dhe vetë Edi Rama deklaroi se nuk do të marrë pjesë në këtë protestë. A do ishte vende ju si në një status në rrjetet sociale? E detyruar. E detyruar. Kush do të ishte? E detyruar. Po ju si qytetar nuk mund të merrni pjesë? E detyruar. Po ju si qytetar nuk mund të merrni pjesë në këtë protestë? E detyruar. Edi Rama kush tani mos thonë se edhe ja u them dhe pastaj rrini 3 ditë rresht i bëni jo po ishte kështu ishte ashtu dhe kur del ashtu pastaj nuk thoni që paktën e tha. Po e thoni zotë. Po jo, nuk e thon. Ju gjykon publiku pastaj zoti Berisha? E gjykon publiku, po unë them edhe një herë, e detyruar, kjo keni të sigur, ishte përgatitur fjalimi 1 orë, fiks 1 orë do fliste. E detyruar se tani është në Bashkimi Evropian apo ata që e detyruar. Detyruar mu të heq, ishte përgatitur një fjalim të gjatë, si ka si tani ka kaluar në stilin e kubanëve, po nuk detyruar mu të heq. Megjithatë, me që jam të rast, duhet shpreh një gjë. Në shtetet të plot, për udhëheqjen politike të Kosovës, ish udhëheqjen politike të Kosovës në Hagë, për cilën deri tani nuk kam pa asnjë provë të vetme inkriminuese. Ka një diskutim aty. Ka qenë s'ka qenë, e vërteta është që ata ka qenë Tiranë, shumicë e kanë ushtruar autoritetin aq sa kanë patur mundësi ta ushtrojnë nga Tirana. Por dhe këta nuk janë të parë. Kjo nuk janë të parë që ushtrojnë aktivitetin që udhëheqin nga një vend tjetër. Jo. Ka historia e revolucionit dhe luftave shqiptare ka raste tjera. Ndaj dhe të marrish e të thuash ti se ndodhi kjo dhe është përgjegjësia jote kur s'ka asnjë lidhje me te,
keq është ju vran, mirë është të gjindë autori, po s'mund të akuzosh atë, nuk për mua në asnjë. Po ka dhe diçka, ata i vidën dhe gjykatën speciale, është pak a shumë e njëjta gjë siç bëri politika në Shqipëri me Spakun dhe tani e akuzon Spakun. Në këtë rast për shembull Albin Kurti ka kundërshtuar hapur gjykatën speciale. Ishte edhe përgjegjësi e tyre që sot Tani, janë në një farë mënyrë në ato kushte? Po, tani Ambrozia, problemi është e vërtet që Albin Kurti ka qenë në pozitë dhe e ka kundërshtuar. E ka votuar. Por të themi atë që është pasi Dick Marty arriti të nuk po thëmë ta bile, por ta sensibilizoi shumë komunitetin ndërkombëtar se leadershipi UÇK-s ka urdhëruar shkulje organesh se çka do thotë ta marrë shtetin, ta vendosë të ovlinë të heqin organet, është forma më e egër e krimeve kundër njerëzimit. Atëherë asnjëri nuk merret të përsi për të thoshte që mos hetohet. Pse? Burimi ishte Vukčevići. Po Vukčevići ishte prokurori serb i Beogradit për krimet kundër njerëzimit.